Në fshatin Dobllibara të komunës së Gjakovës është bërë ndezja dritave për nder të festave të fund vitit. Qytetarë të shumt kishin ardhur në oborrin e kishës së Shën Mihillit në Dobllibara për të parë se si është ndriçuar oborri kishës. Don Robert Jakaj tha se festat ndikojnë që të afrojnë njerëzit më shumë dhe të ketë paqe mes tyre. Dëshirojmë që çdo njani prej nesh ta ndjek dritën e mos ta ndjekim errësirën. Është princi i paqes vetë Krishti. E vërteta, është drita, prandaj dëshirojmë që çdo i krishten, çdo qytetar t'i gëzohet këtij evenimentit, është festa më e bukur të cilin i gëzojnë fëmijët. Etërinë të fshatit Dobllibara u shprehën të lumtur me punën që kanë bërë ata që kjo natë duket sa më e bukur me drita. Unë ju kisha thonë gjithë të rive, gjithashtu edhe më shumëve më ardhme, po diçka më të bukur se janë festat e fundvitit, po do këtë edhe po më bukur na mundu me bëu sa më mirë, edhe mund më ardhtu mundi mirë krejtë sin shpejt vet, ka vena, ka shka duin, ka edhe me ongur shqime krejtë edhe i mirë prej, se janë të mirë pritëm gjithë moment. Gjatë saj kohës e ardhjes, ne përgatitemi me ndezjen e dritave dhe vizitorët të ndryshëm që vinë me shërbim me çaja, me dhenë, bëhet atmosferë jashtëmase festive, edhe mjekpritse dhe për ashtu është një ngroci e madhe për përgatitjen e këtyre festave të fund vitit. Ndërkaq dhe mysafirët që kishin ardhur nga komuna tjera për të parë ambientin në fshatin Dobllibara, thanë se vendi i ndriçuar duket për mrekulli. Faktikisht ne jemi prej Suarikës dhe jemi një grup i shoqërisë që kemi ardhur, kemi shoqëri edhe këtu në Gjakov, nuk është hera parë që vim, kemi qenë edhe para 2 vitesh për Krishtlindje, atmosfera shumë e bukur, ndriçimi, shoqëria, verë, gjithçka. E dritat në fshatin Dobllibara do të qëndrojnë deri në fund të vitit të ri, ku banorët ftojnë qytetarët që ta vizitojnë fshatin e tyre.